jeni show Kosova Gaming TV, unë jam Shuki, sot jena këthy me GTA 500. Sot jo po në dy natës, so 31 janar, një shkurt këtu për i qëtë sa në ka rrima në njo. Ta bëj video për nesër, se zot e di me kena me pas rrima jo. Qështu që po him GTA 5 kalim misioneve, ta shot misioni 32 me këtë plakën këtu. E, ku je? Shetu po, shetu vyt që ti ish mirë. Ty ish bashkon puna mirë. Halët të dertet mirë. Që e ti isha po këqyrë është laptop mesana, dhe po që këqyrë ti. Lovë. Opa, gjubi janë kësi pako, nuk po shkamë bërë. Every man has a talent, Maud, in the rigorous administration of justice. One of mine. That's why I love you, Trevor. I'll send you his file. Okay. Inshallah vetëm nuk është kontakt kjo, po do dur t'ilpituj, po kjo vetëm kontakt kjo kjo. Tid për këti vrat të shkrujti. U kry. Kena një pik pytje të vogël. Me me dhe ato të kry shpet e shpet. Një plak e zatitëm. Nështë asom e këtë me Trevorin. Nështë ma me tjetër kone e pytje. Sa jam i sigur të me. Qështu që pëhi këtu. Se këmë prish që di ala kjerit. Dhe vlaznit për Nils për në emrë, po që me Franklinin koka. Që shtu që të me nge skina më pik pytje. Pa qes Franklinin. Sot shok pak pa lidhe video po fitnessre t'ju garantoj une visionet janë njësit ma interesant. Supermarket. E që tu e ka një pik pytje kjo si shpet e shpet. Offer. First person. Me shku, ndo këtë tash e qelë me bon thire në aja dhe aja du me ngojta su i qion nalt a tu poshtu dikon opa i crazy motherfucker nga marim ka thonë këtu qështu që pak nështa video monotonë në hëndë i tash po këna me bon i pun. Okay, so lucky. I say go fuck yourself. Bronze medal there? Funny. Oh. Gordo na me bo. Me kët Nissanin. Kjo Nissan. Jetë reale, aftu në këta se di në emrin për mëllë që. Dhe lejmërot të gara dhe fitoj e bronzë. O, qëfar kje. Me gjithë dhe në një kjerë qëpit.
Hajde me këto prvoj me bo. Ku e një shok Kosova Gaming TV, unë jam Shuki. Sot i nga të lujt, jo sot, po dy notë sërë që ta shërujma, i nga të lujt këta 5 pikpytje me Franklinin. Një pikpytje kjo edhe një mas dhe e kena qëpar kjeri të lotë kom. Ju që më kam pranua dhe ngarë më kam. Mosëm shty se të bi bëpes një që. Ty notës që ta shërën rryma dhe me bu për nesër se se di shë ako ke kina ka thonë dhe i të brendë për s'kina me posë rrëmë që shduhet që shduhet që më smazini për të male edhe me hu edhe me fitu fitu mirë është me hu më së prej a i shala e hu që ke i shala në nalë të rrëmë apet që po më bërë në rrëmë zi. Nga të lytë gëta o 5 gara më 2 natës edhe këtu 2 natës kërë në lojës se ti shë akan këta a vera pik pytja pytja sotit ke gara me Franklinin Trevor i ka kry krejta dhe një e kryva po su kon vetëm dialog u kon muni me po aty e qesune e prej e i bëj i lidhi dy copa një me po mirë kam dok para 3 minutave po ndur mision fa dhe tak pus thash të bëhe dhe njerë për shtu të garen se i kum thone dhe sot kam gledh mara falë se mu lidhve. Sot kam gledh para atat kekit atat kekit atat malës ton për me ndru që atë cenin se dejt prem të s'kina me pas natër nëjmë qëtu që nashta video me graniti pak kanë me pushu po ka video deri ka që ta 2-3 dit dalë është do dit video 2 natës po për tësë shumë se po flenë këta qëpis Malin më qëra first person qysh ka të qëtu e bërë kësajs qyqyr qëtu që edhe shok bësore më bërë like, share, comment, subscribe shirë mi në video rrashëm shumë shpeti bu që kini që mision best së durë diqka qysh duhet po kina fitu diqka më duhet në që fajnë ne që nga këqyra këtë më thamë bu që kini